pranmejt këtu në blokun e intervistave ndodhet këngëtari i radhës, ai është Mentor Gash, le të themi konkurrenti i fundit për ditën e sotme. Përshëndetje. Përshëndetje. Kënga juaj titullohet Zemra zemra. Zemra zemra. Çfarë kuptimi ka ky titull? Sepse deri më tani tek Shkodra Fest po shoh të gjithë me dashurinë, zemër. Po si mpas njerëzit, populli si e dojnë këngën dhe unë do të këndoj. Kush ka punuar me tekstin, muzikën, orkestrimet, të gjitha këto? Tekstin e ka punuar Ejub Shaboni, muzikën e ka bo Ramon Kryziv nga Shkupi. Sa ko ka që merreni me muzikën? 20 vite. Rryma juaj më shumë me sa diun është në rrymën popullore. Ashtu. Keni menduar ndonjëherë të eksperimentoni të dilni nga natyra juaj, domethënë? Jo, na mundu, po unë 20 vite kështu që jam. E gjeni veten më shumë tek rryma popullore apo jo? Jeni angazhuar me koncerte, me dasma, me qenë se jeni dhe rrymës popullore apo jo? Po, po. Keni më shumë brenda vendit apo jashtë Shqipërisë? Kemi edhe jashtë Shqipërisë dhe diasporë, no. Duke qënë se keni një eksperiencë të madhe në muzikën, në karrierën tuaj, a kërkon shumë shpenzime që, në mënyrë që të jesh një këngëtar me të vërtet me vlerë të mëdha i mirë? Po, kam këtë të shirë, të kërkoj. Nuk shpenzove, nuk më të jesh më i mirë. Mirë, kush është kujdesur sot për pamjen të ndë të jashtë? Sot për pamjen të mirë ka kujdesur në valë festivalit të Kosovës, Kika Show. E falenderojmë jashtë mase. Ashtu edhe Eli. Sigurisht. Ju përshëndes nga zemra. Çfarë mendon ti si do të mendojnë të tjerët për këngën tënde? Mendon si do të kënaqen me parashitjen tënde që ky bër këtu në Shkodra Fest? Normalisht me mendimin tim, po. Çfarë i premton publikut ti që të ndjek në këto momente? I premtoj publikut me zemrë, përshëndes shumë nga shpirti, nga zemra. Do të sa më shumë të vlerë me këngën time, do të kanë disponim. Unë të uroj shumë suksese dhe inshallah jemi më i mirë. Faleminderit, ashtu edhe juve. Miq të dashur, për të votuar këtë konkurrent për të gjithë ju që e pëlqeni, mund të shkruani SHF hapësir, emrin e tij dhe mesazhin mund ta dërgoni në numrin 5115. Unë ju ftoj që të na ndiqni përsëri.